Absolutisht. Po pse do njëri Patjetër. do i tifozi Partizan mbi Tirana, lene mos ajo është emocion momental, është emocion momental. Nuk e do me ta siguroj, nuk e do. E di shumë mirë këtë. Po pse, po kjo e mban gjallë, kjo neshë e më gjallë kampionatin. Nëse do ta marrë për financat, do ta diskutoj. Absolutisht. Nëse ne luhet sot 4 derbi, e ke stadiumin full. Më gjej një ndeshje tjetër ti që sot mbushet full. Por e ke këto algoritmi herë, interneti e valon. Ndeshje. Vetëm klikive gjëra, edhe sikur mos shkon në stadium. Absolutisht. Nuk mbushet në asnjë ndeshje tjetër. Dhe nuk i le verdis federatës, ti hudhi të dy janë nga kategoria. Mundësisht i mban. Gjen një zgjidhje, edhe shpëtojnë të dy. Po, më na duan dhe sa dhe vetë para. Unë për ne respektojnë nga kjo ana. Tha, asnjë tifoz i Tiranës, asnjë tifoz i Partizanit nuk e don rënien e të dyjave. Se humb rivalitetin valla. Herë parë mbas 12 vitesh rresht kampionatin po tenton Levski atje. Edhe skuadra me emra të mëdha të CSKA e gjitha dhe Partizani e Tirana po e vuni çik te Ignatian edhe Dinamo City. Ignatia ka kriju investim i shpejt. Ka kriju investimin e shpejt dhe presidenti. Po bëj që Dinamo City më menaxhu vlla. Ka investuar shumë. Patjetër. Ka ka menaxhu që dy skuadra të mirë. Mato kapa i detaj Dinamo City e përmendë me thonjza. Jo, them Dinamo City me thonjza patjetër për investimet, për mënyrën e investimit. Mendova që nuk vazhdoi. Se nuk janë investimet kok me atë, paktën nga që kemi parë ke lojtarët. E kupton, nuk e kisha për Dinamo City. Mendova që jo, me respekt madh, edhe pse ka ndryshuar emër dhe nuk e di si figuron atje federat me 0 titull apo jo. Me që jemi tek investimet, në fakt investim shumë i rëndësishëm ka bërë dhe LTP Jeans, që më veshim mua ditën e sotme në prag të derbit me të kuqe. Por, nuk kam menduar vetëm për ty, se edhe veshja ime nga kotoni është paqë bukur. Kështu që përballi derbi me 2 veshja të reja në këtë herë. E bukur. Tani, a mund të komentoj diçka? Keni një këngë që vazhdon kështu. E bëjmë pi montazh. O ngjyrën e kuqe, e veshin kur duan muj. Tani, kombëtare desh me thon? Bravo. Si mund të rri kjo këngë në stadiumet kur kombëtarja vishet me të kuqe? Unë këtë se kuptoj dot. Është ngjyra kuqe rremtë ajo, nuk është kuqe. Ka rivalitet derbi. A ka rivalitet? O, dakor, në çdo këngë. Ja, që kam marrë tu e kam menduar, po se pas të njëjtën mendim, sinqerisht, nuk e di pse. Ta gjej. Mirë, po ju tani, a e kuptoni çfarë rivaliteti ka derbi? Dakor. Po pra, po jo do kapim ke rivaliteti. Po më dha. Ke ngjyra aty, ke ngjyra që veç, po çfarë lidhje ka? Kombëtare ka kuqezi. Ona sepse thashë nuk kam qenë themelusi Gorica. Një nga, më fal, kërkojnë dia gjithë Gorica. Po edhe ju keni këngë që absolutisht që janë që kemi heq të grekëve, atë kemi pas disa këngë ku Korea thash nuk hyn fare kjo. Mua vetëm kjo, të tjera këngët e kuptojnë rivalitetin, vazhdoni. Po vetëm kjo s'u çndon. Po shifra nga rivaliteti edhe nga tifozëria që kanë pak. Këto i kanë gjetë sepse kanë qenë disa këngë që asnjëherë kategori s'ka me provu. Jo, po. Ka të keni fshi nga repertori. Më thuaj se si ndihesh kur un këngën ta këndoj. Ti ke më mirë se ato. Asnjëherë nuk Ka i dyshim te kjo. Jo i dyshim kjo, jo unë kam pas dyshim këtë këngë nga ajo. Ke Partizani vjen kështu që derbive vinë edhe shtohen. Domethënë dhe dalin këngë të reja. Absolutisht kanë edhe ato repertoret që domethënë ti u kape ke kjo domethënë. Jo, vetëm kjo që do mua. Po e kuqja pra mund ta jo, tash aty atë ngjyrë ka Partizani, tash ta ndryshojnë. Një pyetje se jeve dhe dukesh djalë shumë i pjekur me respektin më të madh që kam, pak njoft, por mendon që karikohet skuadra për 70 minuta, 65 minuta Partizanin. Mendon se është karikohet skuadra? No? A mendon ti se karikon skuadrën tate? Se mirë se se një teori është që më shumë i bashkon urrëtia e Partizanit se dashuria për Tiranën. Jo, se më shumë tani kështu vetëm ta bëj. Jo, vetë që është kjo. Tirana ka treguar dhe në ndeshje me ekipe të tjera që ka patur grupim shumë të madh. Me thënë drejtën. Dakor, po është grupimi më i madh në Shqipëri. Vari pak i zjarr. Pas që milon varën e kuqe për çfarë? E ke bardhë blu. E ke të dyja. Ti ke gjë të mirë se do të bish me natë. O vetëm stipeni kështu. Shiko, do kemi një lojë me pulsantë kemi këtë lojën. Pra ne do bëjmë pyetjet dhe ju shtypni pulsantin, po të mendoni që përgjigjja është ekipi juaj. Pra, unë do të them cila ekip e fiton derbin dhe shtyp kur mendoni që është ekipi juaj që fiton. Për ta thyer i pari, Jo, nuk ka problem. Atëherë, ta fillojmë me atë. Nëse disem për çfarë fiton ditë më shumë. Cili ekip e fiton derbin? Ja, s'u di bi. Tirana. Ti i re apo? Jo. E le? Ja, di bi. Mendoj që nuk fiton Partizani apo? Jo, fiton po ta mbaroj deri në fundet i bidhon pastaj se. Po s'ka që ju stipeni, ti pas respekt të burr. Argumenti i shkurtër pse fiton Tirana? Pse fiton Tirana? Okej.
duke pa gjendjen e Tiranës aktuale, shpresoj shumë, do e marrim një zemër kolpo të mirë, fitojmë ndaj Dinamos, zemër e curi edhe fort nëse Tirana vazhdon me këtë edicionin që po mbledh dhe po ta lehet punoj ky trajneri. Punoj me akademinë, Tirana fiton derbin për një arsye të vetme. Problemi madh tifoz lojtar zgjidhet në derbi. Një zgjidhje 1%. Jo shumë. Pyetje. Kam pyetje. Jepi. Në rast se e the që fiton Dinamon dhe pastaj Partizanin. Po në rast se nuk fiton me Dinamon, sa i ulet përqindja fitosh me Partizanin? Vazhdon rivaliteti. Vazhdon sa të shanset. I njëjtë është sepse nuk është i njëjtë rivaliteti mes Dinamos. Vazhdon video tjetër virale në internet.